E kom pas frikë faktikisht edhe kur kom dal me ta, atën se fillimi për mu, edhe njësën ashto, tu e di që të na si do mos në Prishtinë që janë enda ca koplët, edhe si do mos kjo reflektan prej ku me diku me kun, se të isha dire kanë me ma po, edhe adin, jëmë tu të ashto, po të ashtë po. Po ta është jam, ok. Në shëtitje, e ki lidhë ose e mojnë kështu me vete ose me najqonë? Jo, shdo herë mojnë kështu me vete, e ndorë. Ok. Konaj frikë për shkak se që shepërmerën e ti për një mja, ko shumë... Interesant është shumë e gudzimshme, kështu nuk po frikë e që ju. Ok, shumë virat, e pasimi edhe të bukur edhe të rimnesh dyat qenë kanë. E që si ko frikë qënë, sidomos kjo edhe i dënë për kondra ze. Adin edhe kofshtira. Kofshtira.